për të përfituar nga këto mundësi, mjedisi në të cilën të rinë tanë socializohen, si dhe mbështetja që u jepet nga mësuesit, është e një rëndësie të madhe. Nda jemi sot të gjithë bashkë, si pjesë një nisme kombëtare me shkollat për komunitete më të sigurta, për të bërë të mundur që nxënësit të marrin gjithë mbështetjen e nevojshme për të qenë suksesshëm në shkollë dhe për të pasur mundësinë që të kontribuojnë si anëtarë të barabartë të një shoqërie gjithëpërfshirëse. Ju jeni anëtarët më të çmuar të komuniteteve tona, të cilët mund të japin një kontribut të vyer në formësimin e një të ardhme më të mirë. Ju jeni ata që ndërtoni ura lidhse mes nxënësve, prindërve dhe anëtarëve të tjerë të komunitetit. Ju keni mundësinë e artë të ndikoni në mënyrën se si të rinë tanë e shohin botën, se si ata i shohin realitetet rreth tyre dhe mund të ndihmoni ata të brëndësojnë vlerat tona të patjetërsueshme, si toleranca, parimet demokratike dhe harmonia fetare. Ndaj roli juaj është një rëndësie madhore, dashur mësues. Ndaj sot, më së shumti ne duam t'ju falenderojmë për gjithë mundin që keni dhënë në përmbushjen e misionit tuaj. Dhe duam të sigurohemi që ju të pajisni me të gjitha njohuritë dhe burimet e nevojshme që ta kryeni më së miri misionin tuaj të edukatorit për brezat e rinj. Është e sigurt se të gjithë njerëzit e shkëlqyer të së nesërmes janë në mesin e nxënësve të cilët ulën sot në klasat tuaja. Por ka edhe një tjetër realitet në ato klasa që nuk duhet ta shmangim. Aty mund të jenë fëmijë që kanë nevojë për ndihmën tuaj, për të arritur më të mirën e tyre. Ata ka nevojë për ndihmën tuaj si mësues, por edhe si mentor, edhe si këshilluesit e tyre, edhe si këshillues të familjes. Mund të kenë fëmijë që janë në nevojë, fëmijë që kanë humbur besimin në veten e tyre, familjarët apo bashkëmoshatarët e tyre, fëmijë që ndihen të izoluar, të mbyllur në vetvete dhe që po mundohen të gjejnë një rrugdalje. Edhe nëse nuk janë të shumtë, është po njësoj. Po njësoj e domosdoshme për ne të kthejmë sy drejt tyre, të ndihmojmë ata që t'ja dalin në jetë. Shkollat, dhe flas për të gjitha shkollat, duhet të jenë ambiente të sigurta dhe miqësore ku fëmijët të ndihen të mbrojtur, të vlerësuar dhe ku mësuesit jenë të kujdesshëm dhe të përkushtuar ndaj nevojave të tyre, ndaj nevojave të çdo nxënësi. Vetëm kështu mund të kemi nesër qytetar cilët do të kontribuojnë që shoqëria jonë, që Shqipëria jonë të ecë përpara. Jemi duke zhvilluar një skemë të re kualifikimi për ju dhe mësuesit të rinj, për siguruar që ata të kenë standardet më të mira. Mbështetja e mësuesve në aplikimin e kurrikulës së re në shkolla duke patur parasysh metodat bashkohore të mësimdhënies, përfshir këtu edhe projektin e UNESCO-s për përfshirjen e historisë dhe kulturës fetare në shkolla, si dhe projektin e Këshillit të Evropës për zvoglimin e fenomenit bullizmit në shkollat shqiptare. Nisma e shkollave si qendra komunitare shërben po ashtu qëllimit ton, që nxënësit dhe anëtarët e tjerë të komunitetit të jenë më të sigurt dhe të kenë më shumë mundësi për zhvillim. Dhe më e rëndësishmja, duke parë të gjitha sfidat me të cilat ju përballeni çdo ditë, harxhimi mekanizmave që mësuesit të kenë mundësi për t'i adresuar këto sfida ndërkohë që zhvillohen profesionalisht për përballimin e tyre, siç është edhe kjo nismë mbarkombëtare me shkollat për komunitete më të sigurta, është fokusi i punës sonë. Kjo iniciativë dhe shumë të tjera në këtë fush janë pjesë e nismave të hartuara në strategjinë kombëtare për parandalimin dhe luftën kundër ekstremizmit të dhunshëm, e cila udhëhiqet nga zyra e kryeministrit dhe ku sektori i edukimit luan një rol parësor. Me këtë frymëzim, vazhdoni edhe sot. Kjo është arsyeja pse jemi sot këtu, për të siguruar që çdo fëmijë në Shqipëri, pavarësisht gjinisë, mundësive ekonomike, përkatësisë sociale apo aftësive të tij, ta di që ata janë të rëndësishëm po njësoj për të gjithë ne, që mund të jenë kontribues aktiv në shoqëri dhe të kenë mësuesit si referencë për nevojat e tyre, por edhe si mbështetjen e tyre më të madhe. Ne besojmë se mësuesit do të përfitojnë një të kuptuar më të qartë kërcënimit se si sjelljet antishoqërore mund të çojnë në zhvillimin e ideologjive ekstremiste nëse nuk adresohen në mënyrën e duhur dhe kur duhet. Së fundmi, shpresoj se gjithë bashkë do të gjejmë mënyrat e duhura për të bërë shkollat tona vende më të sigurta dhe për të ngritur ato mekanizma që do të ndihmojnë në përballimin e çështjeve të cilat do të diskutoheni sot mes jush. Kjo ka të bëjë me shkollat, por jo vetëm. Bashkitë dhe institucionet të tjera në nivel qendror dhe lokal mund të luajë një rol kyç gjithashtu.
Për ne, ju mësuesit jeni partnerët më të mëdhenj në këtë nismë. Jeni të çmuar dhe besojmë se kontributi juaj është i domosdoshëm, në mënyrë që kjo çështje të jetë e suksesshme. Ju falenderoj sërish nga zemra për pjesëmarrjen në këtë trajnim sot dhe për gjithë mundin që jepni për ditë në punën tuaj. Faleminderit.